lotësjellës në sy, e keni lidhur, e keni futur në një dhomë dhe pas keni tentuar, keni hapur valigjet e tjera etj për të rrëmbyer gjëra. Kjo është ajo çfarë ka thënë lumja në polici, në media. Tani ndoshta jo ndoshta, po kjo është e vërtetë që ka ndodhur. I kap thënë vetëm kaq. Pyet mbesën tënde për këtë gjë që të është bërë sot. Pse e bën? Nuk e di njerëj, vetëm unë e di edhe Zoti i lartë ai. Po ju keni kërkuar falje? Unë kam kërkuar falje publike mbi jo vetëm mbi atë, po mbi çdo gjë që është marrë vesh për mua dhe jam lutur shumë njerëzve në Instagram dhe mbi komenteve që mos më thonë gjëra të tilla, se normal jam vetëm 18 vjeçë dhe këto komente ose këto ngjarje nuk janë dhe shumë të përballueshme për jetën time normal. Me lumen. Ja. Normal që jo. Nuk jam penduar, nuk dua ta hap këto. Nuk është thonë psikologjike apo dhe fizike ndaj lumes. Sepse nuk është dhëmë psikologjike, po tani gjithë se cili ka mëndin e vetë, a më kupton? Gjithë se cili ka ato... është tramë, okej, okay? Tramë, mund tjetë, po, dhe ato tramë që kam kaluar unë nga gjërët e besës e sajzë, besës si do jenë të mjera. Kështë ndikuar nga Julianin? Jo, e ndikuar jo. Por gjithë fajnë i kishim të dytë, po jo që të më ketë shfrytzuar. Jo, keni pasur një marrëdhënie dashurie me Julin datë për Julin? Marrë një dashurie? Një lidhje. Një lidhje misterioze, le ta them. Lidhje misterioze. Që nuk e dinte njëri, do të thënë ishte privat avion, nuk e dinte njëri, do të thënë, pa dyshim mund kisha ekzistonte normal. Ju vazhdoni të keni një raport njëri tjetrin? Nuk flas fare, po thjesht as telefon as gjë. Nuk e di pse ndoshta e ka ngel hati, sepse normal po bën 3 vite burr për mua. Tani e rikthyer jetës tuaj normale. Po. Shkolla. Po. Me çfarë merrem? Tani merrem me shkollën, punoj në fotomodeling.